Ekzekutimi i kumbarit në Shkodër gjendet një makinë duke u djegur dhe 2 armët e atentatorit. Një makinë është gjetur duke u djegur pranë vendit ku ndodhi vrasja në Shkodër. Mësohet se mjeti dyshohet se u përket autorëve, të cilët e kanë djegur pas krimit të kryer. Ngjarja rënd ka ndodhur mbrëmjen e sotme në lagjen Dobraç të Shkodrës. Viktim ka mbetur Bardhok Plana, i njohur si kumbari i Shkodrës. Policia dhe grupi hetimor ndodhen në vendin e ngjarjes. Bardhok Plana është një prej personazheve më të komentuar të botës së krimit. Emri i tij është përmendur si një prej të dyshuarve kryesor për sulmin me armë zjarri ndaj lokalit në pronësi të efektivit të forcave shqiponja Albert Pietri. Plana ishte në qendër të një cikloni politik në Shqipëri pasi opozita akuzoi mazhorancën se ai ishte fshehur në makinën e ish-deputetit Mark Froku, ndërkohë që policia po kërkonte si të dyshuarin kryesor për transport droge drejt Italisë në operacionin që mori emrin Laguna e Vilunit. Bardhok Plana u arrestua më 4 dhjetor të vitit 2018 për t'u liruar më pas nga gjykata me arsyetimin se kishte probleme me zemrën. Ai u lirua me masën e sigurisë detyrim paraqitje, masë të cilën e theu pasi u kap në qytetin e Lushnjës.